Argita Maltezi akuzon SPAK dhe gjykatën e posaçme se po ndjekin një strategji të koordinuar me qeverinë për të vonuar procesin gjyqësor ndaj Berishës në mënyrë që të mungojë 6 muaj në parlament dhe rrjedhimisht të humbas mandatin e deputetit. Në një konferencë për mediat ajo u shpreh se procesi ndaj liderit të opozitës është i ngritur politikisht dhe synon dëmtimin e opozitës para zgjedhjeve. Ky është de facto një vendim për zgjatje të masës së sigurisë, të arrestit të shtëpisë, sepse i tillë është urdhri politik i Edi Ramës. Sikundër se do të argumentojnë dhe avokatët më tej, kjo është një strategji e mirë menduar dhe zbatuar në mënyrë kriminale nga SPAK, dhe synon vetëm humbje në mandatit të Sali Berishës në parlament dhe goditje në opozitës në një vit elektoral. Mëtej Maltezi deklaroi se avokatët e kishin paralajmëruar Berishën se do të arrinin në këtë pikë, por ai zgjodhi të mos zbatonte masën e sigurisë detyrim paraqitje për të përçuar mesazhe politike. Sali Berisha ka marrë vendimin e tij politik për të dhënë mesazhin që askush nuk është mbi ligjin dhe ndarja e pushteteve në shtetin ligjor është parimi kryesor që garanton funksionimin e shoqërisë sonë. Ka një diferencë midis masave të sigurimit që ishin caktuar në atë periudhë, ishin pa autorizim nga kuvendi. Dhe sot, mirë keq, pavarësisht kontestimeve tona, kemi një autorizim nga kuvendi. Në një kohë që bashkëshorti i saj dhe babai ndodhen në masën e sigurisë arrest shtëpie, Maltezi nuk e mohon që të jetë ajo e cila do të angazhohet në vijim në politikë. Shpresoj që në jetë si çdo njëri tjetër të bëj atë që kam ëndër të bëj, por sigurisht që nuk do të hezitoj të bëj atë që duhet bëj. Sakaq vajza ish kryeministrit ka paralajmëruar se pasi të ezauron të gjitha shkallët në Shqipëri, do ta ndjek çështjen në gjykatat ndërkombëtare.